The shumë gjëra, the shumë, në fakt. E para, the që unë shava atë, unë s'e shava fare. Fare, fare zero. Ja u kam thënë, ju keni probleme të mëdha me gjuhën shqipe. Shumë të mëdha. Juve dhe s'keni si mos t'i keni, në fakt. Por që t'i marr me radhë. E para, meqë më the për të parët e mi. Me kë të parë e ke? Në qoftë se e ke me tim atë, atëherë, në qoftë se e ke me tim atë, po i marr me radhë, po t'i marr me radhë, po abstragoj. Në qoftë se e ke me tim atë, im atë është ai përpara veprës së të cilit. Zoti Xhaferaj, ju lutem, tashi dëgjoni, ju lutem mos flisni nga vendi. Edhe ti, edhe Fredua, edhe të gjithë ju shkoni edhe përthyeni kërbishten atje. Ai është im atë. Qoftë se e ke më tutje me gjyshrit, merr lexo se kush ishin. Në qoftë se e ke me stërgjyshrit, vazhdo lexo se kush ishin. Nuk jam këtu për të bërë historinë e familjes time. Po unë në Bllok, që ta dish ti, nuk kam jetuar kurrë. Unë e kam pasur shtëpinë tek rruga Muhamet Gjollesha, pallati 18, nga ana tjetër e urës Vasil Shantos. Dhe kam pas një shtëpi si të gjithë të tjerët, që ta dish. Im atë nuk ka qenë kurrë anëtar i Komitetit Qendror, sikundër tha profesori, i cili sigurisht është i mirë kuptuar, se ka lëshuar me plumba, me sorra e me gjithë shpendët që ka pasur. Dhe nuk kam unë asnjë problem se çfarë thoni ju, apo çfarë më kanë thënë, apo çfarë do më thonë lidhur me këtë, përveç një gjëje, që ju që flisni me këtë gjuhë, jeni shembulli për të ardhur keq i inercisë së ideologjisë së Enver Hoxhës. Enver Hoxha sot është gjallë vetëm përmes jush. Përmes mënyrës se si ju e kuptoni kundërshtarin, njësoj si ai, përveç mënyrës se si ju e sulmoni kundërshtarin, njësoj si ai, me ndryshimin që ju nuk keni fuqinë që kishte ai, që në fund të këpuste plumbin ose të fuste në burg. E kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Por unë nuk pres as respektin tënd, as respektin e Leskos, as respektin e asnjërit për jush këtu, përfshirë dhe respektin e Tomor Alizotit, se mua më mjafton dhe më tepron respekti që kam pasur nga ata që kur dolën nga burgu, mbas shumë e shumë vitesh, dhe nuk po jua përmend emrat, sepse tani më kanë ndruar jetë, jo vetëm që nuk kishin asnjë lidhje në mënyrën e të folurit të tyre me ju, po ishin komplet e kundërta e juaj, sepse ishin komplet e kundërta e Enver Hoxhës, sepse ishin komplet e kundërta e partisë Enver Hoxhës. Partia e Enver Hoxhës, për fat keq, shumë prej jush ju bëri si veten, në të kundërt. Në shumë prej jush futi urrejtjen për tjetrin dhe tek shumë prej jush futi kompleksin e inferioritetit dhe të përçmimit, ndërkohë që kjo nuk është koha e Enver Hoxhës. Dakord? Dhe nuk përballet kundërshtari me këto lloj argumentash. Janë argumenta që përdoreshin në atë kohë. Dhe që juve nuk jeni fajtor për këtë, sepse juve u lindët dhe u rritët politikisht në vatrën e një sekretari të partisë së Enver Hoxhës, i cili e mori Partinë Demokratike dhe e zotroi plotësisht pikërisht sepse ishte nxënës i Enver Hoxhës. Dhe gjithçka arriti të bënte duke sunduar, njësoj si në një parti bolshevike, ishte rezultati i faktit që kishte 25 vjet eksperiencë si sekretar i një partie bolshevike. Dhe ju mësoj dhe juve, njësoj si veten, dhe të gjithë ju flisni njësoj, shani njësoj, akuzoni njësoj, insinuoni njësoj dhe s'dalloni fare nga njëri tjetri. Ky është fakti. Dhe e fundit, unë jo që nuk dua të falenderime nga ty, por, jo që s'dua falenderime nga ty, por në asnjë rast nuk fola për ndere. E kam unë për nder. Jo të ma dish ti për nder, apo të ma di Leskua. Po e kam unë për nder që kjo parti, Partia Socialiste e Shqipërisë, ka bërë ato gjëra në respekt të atyre njerëzve që juve nuk i bët kurrë. Dhe juve nuk i bët kurrë për dy arsye. E para, sepse jeni udhëhequr nga një bolshevik. Jeni udhëhequr nga dikush që Václav Haveli e quan më të ziun e të zinjve, një antikomunist komunist, ose një komunist antikomunist. Václav Haveli thot: "Nuk ka njeri më të zi se sa komunisti antikomunist." Dhe kështu aty kishit ju, se ça bëni tjetër përveç se të imitonit atë. E para. Dhe e dyta, sepse për te ti, ju s'keni asnjë vizion ardhmërie, ju s'keni asnjë kuptim të demokracisë, dhe ju nuk keni asnjë lidhje me ato që thoni. Shikoje se si u demaskuat ju që të gjithë, të gjithë ju, me ato konventat e kuvendet e referendumet që bët. Të gjithë duke vjedhur vota si në Harados, të gjithë ju. Hajde, fut 300 këtu, fut 500 atje, numëroi 5000, ju, dhe aty tek votat, që ja vodhët, ja kërdisët njëri tjetrit, e ja hodhët njëri tjetrit sikur ishin kecat e Leskos që ja u hedh eshtrat në përlumin e Vlorës, ju treguat se çfarë lidhje ka për ju fjala me veprën. Ju jeni tjetër fjalë dhe tjetër vepër. Dhe kur unë thash ato që rreshtova, desha të bëj dallimin. Jo për nder, për cilin nder? Është nderim, është nderi ynë këtu, që kemi bërë aq sa kemi mundur, nuk kemi bërë aq sa ata meritojnë. Po kemi bërë aq sa kemi mundur, sepse isha unë që ja vura e pagëzova parkun mbas kryeministrisë me emrin e Fadil Kokomanit dhe të Vangjel Lezhës. Nuk ishte komunisti bolshevik, antikomunist, non grata i vdekur i juaj, që e rrethoi kryeministrinë me gardh. Dhe kjo është fatkeqësisht e gjithë hapësira gjeopolitike ku jeni rritur ju. Dhe tani vini këtu dhe na kërkoni, na lexoni gjithë ato emra, edhe thoni: "Është dita e këtyre, t'i kujtojmë bashkë." Pa tjetër, bashkë do t'i kujtojmë. Dhe prandaj u çova, thash, erdha të bashkohem me ty për ata, por të ndahem urgjentisht nga ty për atë që ti je një hipokrit i papar, që nga një anë qan me lot krokodili Xhelal Koprenckën dhe nga ana tjetër qan nga gëzimi kur ngre lart flamurin e non gratës në mes të Vlorës Ismail Qemalit. Po të kush je ti? Ti je ky i dyti. Ti je ky i dyti. Ashtu. Më djeg, më djeg. Nuk jemi në tavolinë duke ngrënë keq këtu. A, kështu që edhe mos kruaj sqetullat kur flet në parlament. Ashtu dhe. Se kur ulem dhe kur ngrihem unë, kjo është mbyllur në vitin 1990. Dhe në 1990 nuk e ke mbyllur as ti dhe as këta që flasin. Dakor? Ashtu. Dhe në fund fare, dhe në ulu, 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 ulu që ka thënë ai ati se nuk je duke pirë raki këtu, ulu, ulu, ulu se s'po pi raki këtu, ulu, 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 ulu se s'po pi raki me kërmë këtu, ulu, ashtu. Tani, për sa i përket atyre që dalin, që the janë ca që dalin me ylle, po çfarë problemi keni me ta? Ata të shqetësojnë ty? Një grup 50 a 100 veta që jetojnë në antikitet. Po ti e ke pasur në mes të oborrit të partisë tënde kokrrën e bolshevikut edhe i ke bërë temena gjithë jetën. Po ça të shqetësojnë ty? Të shqetësojnë ata. Ju lutem, mos flisni nga vendi, ju lutem. Më pyete, më pyete. Mos flisni nga vendi, ju lutem. A më pyete, jo, jo, jo. Nuk ka ndërprerje fjale, nuk ka, jo. Nuk ka ndërprerje fjale. Ashtu. A më pyeti, a më tha që çfarë mendon për ata? E ta them unë çfarë mendoj për ata. Unë mendoj për ata që ata janë viktima të nostalgjisë tyre edhe as që nuk më bëjnë asnjë përshtypje. Kurse juve jeni viktima të ideologjisë së Enver Hoxhës. Sepse juve jeni vazhdimi i asaj mënyre të të bërit politikë me kundërshtarin. Njësoj si Enver Hoxha. Njësoj. Ja u kam thënë shkodranëve. Enver Hoxha nuk mund ta merrte hakun ashtu siç e merr për gjitha ato që Shkodra përfaqësonte si antikomuniste, përveç se duke i lënë në atë derexhe atje, sy mbyllur, vesh mbyllur, të zhytur në atë pisllëk atje dhe mazdalla se marrin vesh. Dhe sot, që është një moment kyç për gjithë historinë e Partisë Demokratike, duket shumë qartë që pafuqia juaj është pikërisht rezultat i asaj për cilën ju thoni që jeni kundër. Jo, ju jeni kundër, është e vërtetë. Por ju jeni e njëjta gjë. Ju jeni fiks njësoj siç do t'ju donte hasmi kur thot Gjergj Fishta, në qoftë se hasmi juaj është vërtet Enver Hoxha. Dakor? Kështu që merruni me të vdekurin që kujtoni se është gjallë, e lërini të vdekurit e para nuk e di sa kohë, dhe kur vjen puna tek të burgosurit dhe të përndjekurit, juve maksimumi i nderimit që mund t'i bëni atyre është ta qepni gojën dhe mos i zini me gojë fare, se sa herë ju i zini me gojë, aq herë ata rrotullohen në varr nga sikleti se kush dreqi e mori e përfaqëson atë që ata do të donin të kishin krijuar, por nuk i la diktatura. Ja, këtë po e them. Mbylleni gojën, mos flisni fare për ata.